Na ke pru një dhëratë që tu. Po. A ke po kretë veta? Kretë veta kom po. Esh, shikoni se vete kom po, se s'ka pas kërë vete. Bëni një fokus kamra, shikoni qëfar dhëratë nga ka sjedur për të mbyllur këtë sezon. Si gjithmonë, gjithmonë kemi mbyllur dhe kemi hapur festat tona me tortat e mirit. Në fakt, sot ka sjedur diçka komplet ekstra, nuk ma ka treguar s'në foto, se gjithmonë mi ka treguar për para në foto. Kom desht me qu foton, po thash jo, se jo ve surpriz. E ke por surpriz, ja fokusoj e kamra të lutën. Bravo, falenderit shumë miri. Falenderit për juve se ju një ka të partë, aloj kom pas a 700 follow si kom pas, kërë më kini fëtu ju mua. Edhe pasaj... Dhe me tha, edhe kur si një nalë të më fëtuën, falenderit për juve. Absolutisht. Kështu që... Neve nuk në tjesh gënyu miri.